Të fokusuar tek një problematik të cilën e kemi trajtuar vetëm një ditë më parë në kuadër të shqetësimeve të cilat kanë ardhur nga banorët. Të bëhet fjalë për segmentin Rrugor-Rogozhin-Kavaj, ka qenë një ditë më parë kolegu Arsen Rusta. Jemi rikthyer sot sepse kanë reaguar institucionet. Mirë po, s'mbetet me kaq, ne edhe një herë do të shkojmë së bashku me kolegun Rusta e të shohim se çfarë po ndodh atje. Arsen, unë të përshëndes, kemi lajme të mira në fakt për gjithë banorët të cilët zgjodhën Report TV për të ngritur këtë shqetësim. Përshëndetje, Aida, reagime dhe denoncimin në Report Televizion ka përtëruesit e rrugës e përkatësisht rrugës interurbane, cila më shumë të njihet se autostrada Rogozhin-Kavaj dhe Kavaj-Rogozhin ana Sjeltas, një aks kryesor i cili lidh juglindjen e vendit me qendrën, me kryeqytetin, ka një dënësi të madhe të qarkullimit të automjeteve, por një aks i cili të paktën në afër 9 kilometra në të dy karexhatat e tij, në korsinë e majt dhe në të djathtë kishte probleme shumë serioze, probleme të cilat më së tepërmi kishin sjell aksidente me pasojë. Në fakt, sipas bilancit policisë rrugore prej janar dhe shkurt 2021, 4 jetë humbur e 6 plagosur, duke nisur nga Rogozhina, po ashtu nga rreth rrotullimi Lushnjës e përgjatë gjithë këtij aksi. E ndër shkaktarët kryesorë është mos respektimi i sinjalistikës rrugore, por edhe gjendja e rrugës, e cila në raste të rreqeve kishte sjell probleme masive. Ajo çka ne kemi raportuar një ditë më parë, fatmirësisht ka marrë një zë të rëndësishëm dhe një reagim korrekt të autoritetit rrugor shqiptar, i cili menjëherë në fakt sipas projektit të tyre dhe me menaxhime bankën botërore kanë për parametrat e sigurisë në rrugë, ka reaguar sot fillimisht duke bërë riparimin e gropave të dukshme, një numër mjaft i madh i gropave të raportuara një ditë më parë. Nuk e di nëse me ndihmën e regjisë do mund ta ndani me ekranin në dy pjesë për treguar çfarë ishte dje dhe çfarë është sot, ndërsa do të kemi edhe një komunikim të drejtë për drejtë me Klodian Savën, menaxheri i projekteve të sigurisë rrugore pranë autoritetit rrugor shqiptar, për treguar se nëse kjo është një ndërhyrje sipërfaqësore, është vetëm në reagim të lajmit apo është një mirëmbajtje e cila nga sot nuk do të ndalet më dhe do të jetë vetëm në këtë aks apo të gjitha akset do të kenë vëmendje e duhur së paku për të shmangur aksidentet me pasoja, e pse jo për të shmangur dhe ato me një faturë mjaft rëndë ekonomike si për qytetarët edhe për të përditshmën tonë. Zoti Sava, përshëndetje, faleminderit që reaguat në interes të çfarë ne raportuam një ditë më parë dhe çfarë mund i themi publikut sot. Ne shikojmë që po punohet, kjo është një kompani private, është autoriteti rrugor shqiptar, pse pikërisht sot dhe brenda sa ditësh do të përfundoj ky merimetim paktën paraprak. Në rast parë faleminderit për mundësinë që na jepni për të shprehur edhe për opinionin publik. Këto ndërhyrje që ne po realizojmë sot janë në kuadër të projektit mirëmbajtjes dhe sigurisë rrugore me bazë performancën, një projekt i cili është i bashkëfinancuar nga qeveria shqiptare dhe banka botërore, ku ka në fokus kryesor mirëmbajtjen e akseve nacionale rrugore të Shqipërisë dhe rritjen e sigurisë rrugore në to. Ky në fakt është nga akset kryesore të qarkullimit rrugor. Dhe mund të është korridori i juglindjes, ka fluksin mjaft madh. Po. Këtu ka pasur një problematik gjatë viteve të fundit, sepse ky aks rrugor ka qenë në procese gjyqësore, të cilat kanë krijuar një vakum për sa i përket mirëmbajtjes së aksi, por duke parë dhe situatën në të cilën ndodhi ky aks dhe rritja e aksidenteve rrugore, autoriteti rrugor shqiptar vendosi që projekti jon ta merrte në mirëmbajtje këtë aks rrugor. Neve sapo e kemi marrë të aks, kemi bërë projektet, kemi bërë verifikimin në terren, kemi bërë projektet dhe aprovimet përkatëse sipas procedurave që ky projekt paraqakton dhe kemi filluar, siç e shikoni ju sot, ndërhyrjet për këtë aks. Në fakt kjo ka pak kohë që neve po merremi me këtë gjë dhe nuk është në fakt një reagim i menjëhershëm sapo u dolët, ka qenë në vëmendjen e ARSH-s gjithkohës dhe neve do të bëjmë të mundur që me një ndërhyrje emergjente të këtyre ditëve, dhe unë nuk besoj që neve do t'i përfundojmë për pak ditë, për 3-4 ditë, të gjitha këto ndërhyrjet e riparimit të gropave, por gjithashtu edhe të sinjalistikës dhe të guardrelavë të elementeve të sigurisë rrugore në këtë aks. Ndërkohë që do të vijojë në mënyrë të pa ndërprerë edhe mirëmbajtja rutinore në këtë aks në funksion ose në pjesë përbërëse të projektit tonë. Zoti Sava, të paktën këtu po punohet në një karexhat, por është e dëmtuar nga të dy anët. Ka vetëm këto mjeta apo po punohet dhe nga pjesa që vjen nga Rogozhina drejt Kavaj? Neve për të mos krijuar konfuzion në trafik, kemi vendosur që ne të mbarojmë me drejtimin nga Spilleja drejt rreth rrotullimit të Rogozhinës dhe sapo të mbarojmë nga ky krah, ne do të vazhdojmë, do të vijmë në krahun tjetër.
Ju jeni ekspert dhe menaxheri një projekti për sigurinë rrugore. Në fakt ajo çka unë raportova një ditë më parë, ishin disa gropa të cilat kanë vlerë monetare, por a mundet që reagimi të jetë edhe më i shpejt herë tjera? Një grop kushton më pak për ta riparuar se sa një jetë njeriu gjithmonë. Janë aksidente që në pamje të parë duken të vogla me dëme materiale, por mund t'i nxjerrin mjetet jashtë rrugë, mund nxjerrin mjete me familje, me fëmijë, me si që thash, neve sapo e kemi marrë në dorëzim si aks, sepse ka pasur një problematik të zgjatur në fakt për te parashikimeve tona, sepse këto akse, ky aks pikërisht në këtë zonë ka qenë në procese gjyqësore, të cilat janë akoma në vijim dhe ishte në një farë mënyrë e pamundur që të ndërhyej më përpara. Okej, më lejon t'i bëj edhe një pyetje tjetër. Ju thatë që do të mbaroni brenda pak ditëve, është vetëm asfalti, do të jetë sinjalistik, do të jetë ndriçim, do të jetë bordura, çfarë përfshin kjo ndërhyrja emergjente nga ju? Të gjitha rivendosja në parametra sigurie të gjithë këtij aksi, do të thotë përfshin edhe elementet e tjerë të infrastrukturës rrugore, të cilat lidhen drejt për drejt me sigurinë rrugore. Domethënë guardrelat, ndriçimi e tjera. Pa ju penguar, mo kam edhe një pyetje të fundit, si ky aks ka edhe një problematik tjetër. Në fakt ju keni reaguar edhe më herët në pjesën e korsisë nga dalësimit apo shpejtësisë më të ulët në autostradën Tiranë-Durrës Zana Sjeltas, ka thuajse dëmtime të ngjashme me këtë. Do të ketë edhe aty një vëmendje të paktën duke u referuar edhe sezonit turistik që është në prag të çeljes dhe qarkullimi bëhet më i dëndur në autostradë. Atëherë edhe një herë faleminderit që më jepni këtë mundësi. Neve sapo të përfundojmë këtu, kemi tashmë përfunduar projektet dhe miratimet përkatëse për të filluar një ndërhyrje emergjente edhe në superstradën Tiranë-Durrës për të rregulluar, po themi, shtresat asfaltike dhe elementet sigurisë rrugore dhe aty. Pra mund të themi që brenda prillit dhe pjesa e autostradës do të jetë në vëmendjen tuaja për të ndërhyrë? Unë shpresoj që brenda mesit të prillit ne do t'i kemi mbyllur edhe këtë aks edhe Tiranë-Durrësin. Ju falenderoj shumë zoti Sava, kënaqësi që patët këtë reagim edhe pse në një projekt nisur më herët. Ne jemi të hapur gjithmonë kur ju bëni punë të mira, por me drejt do t'ju kritikojmë edhe kur gjërat nuk shkojnë mirë. Kënaqësi që ju kisha këtë komunikim drejt për drejt me Report Televizion për dhënë një lajm mjaft mirë që do të riparohet dhe superstrada Tiranë-Durrës, Durrës-Tiranë. Faleminderit, edhe një pritur për kritikat. Faleminderit. Aida ishim në transmetim drejt për drejt, lajmi nga pjesa e Rogozhin-Kavaj apo Kavaj-Rogozhinës se brenda prillit do të ndërhyhet edhe në aksin e superstradës Tiranë-Durrës dhe Durrës-Tiranë. Kjo është një gjë e mirë edhe për gjithë shikuesit e Report Televizion, pse jo dhe për doruesit e këtij aksi nga secili prej nesh. Dhe shohim se çfarë garancie do të ketë në fakt dhe ky segment i cili po riparohet gjatë ditës sot, ne po e shohim dhe duket se do të jetë pra një rregullim i cili përfshin me themel, do thoja, nuk jam as eksperte as inxhiniere të kuptoj, por ajo që s'duhet ndodhi arsen është që të jenë ato mbylljet kështu rutinë të gropave që brenda 7 muajve hapen prapë. As nuk dua ta besojmë pra një gjë tillë, por mbetemi tek shija e mirë. Po ju bëj Aida, nëse më lejon? Po patjetër. Nëse më lejon, po ju bëj një panoramë krahasuar me gropat e djeshme. Për shembull, gropa e djeshme ka masinë e kësaj tabele në anë të rrugës, një tabelë sinjalistike, mund të jetë në një fi jo më shumë se sa 20 apo 30, ndërsa është punuar në formë katrore, duke zmadhuar pjesën e dëmtuar, duke pastruar asfaltin dhe duke bërë këtë merimetim i cili të shpresojmë edhe ne që do të zjas, nuk do të jetë thjesht efekt për të kaluar radhën, pasi jo vetëm ne, por secili prej nesh, përfshirë autoritetin shqiptar të rrugëve, fund fare të këto akse kalon dhe ata janë përdorues rrugë, po si ne shpresojmë që do të mbahet fjala edhe për pjesën e Tiranë-Durrës, Durrës-Tiranë dhe ky është një lajm i mirë. E kuptoj. Mirë, ky është një lajm i mirë dhe unë të falenderoj Arsem sigurisht për gjithsa solle në vëmendje, nga pamjet ne shohim që edhe automjetet qarkullojnë, nuk është e bllokuar, bëhet në atë mënyrë që pra të lejohet edhe qarkullimi. Me drejt bërë atë pyetje për sa i përket rrugës në kthim, do të ndërhyet pra në të dyja le të themi krahët, kështu që besoj quhet e rezauruar. Dhe sa mbaroj kjo, do punohet edhe nga ana tjetër. Dhe s'na mbeti gjë tjetër vetë se të falenderojmë qytetarët që zgjodhën reporter për ngritur këtë shqetësim punën tënde, që nga dita e dieshme sigurisht e ke ndjekur në terren dhe intervista në fakt gjatë ditës së sotme. Uroj që edhe tjetër të kemi reagime dhe lajme të mira. Faleminderit edhe një herë Arsem për punën e bërë.
Kam qenë me kolegun Arsen Rusta, i cili udhëtoi drejt Kavajës për këtë segment problematik, i cili sigurisht i ka kushtuar mjaft automjeteve, por edhe me aksidente pafund. Sot ne jemi në kushte të tjera, kur po reagohet me punë dhe kemi afatet kohore, kur kjo rrugë do të jetë pra në parametra normal, duhet thënë, ka folë pra pikërisht dhe menaxheri i këtij projekti, i cili ka thënë në intervistë me kolegun Rusta se gjithçka pra do të jetë shumë shpejt gati, ka folur për një konflikt, por gjithsesi ajo që na intereson është fakti që po ndërhyet dhe tashmë dim dhe afatet ku gjithçka do të jetë në rregull. Po sigurisht kolegu Rusta ka marrë dhe lajmin e mirë për gjithë ata që na ndjekin dhe që lidhet me autostradën Tiranë-Durrës. Dhe ajo ka gati të njëjtat problematika. Nëse ne zhvendosim me kamera, e shohim se çfarë ndodh te kursia normale, jo ajo e shpejtësisë. Ka detyruar të gjithë drejtuesit e mjeteve që të kalojnë te kursia e shpejtësisë. Por është deblokuar si pasojë e punimeve që po bëhen në hyrje të Tiranës. Gjithsesi dhe për këtë ne kemi marrë garancinë se do të ndërhyet së shpejti.